Është më bukur kur gjërat i bën dhe nuk i sheh. Më duket se do jetë një bisedë me shumë nënkuptime sot, miq. Përshëndetje, mirë se vini në Flak Fare podcastin më djegës në qytet dhe jo vetëm. Si gjithmonë çdo nisje të emisionit duhet përshëndes gjithë ata që na ndjekin nga diaspora, nuk e di pse e kam shpirtin kështu komplet dhënë në diasporë. Mbase nga që ata na kanë më për zemër, mbase nga që u mungojmë, ose mbase nga që nga mungojnë dhe ne ata neve. Megjithatë i përshëndes se rreth 25% e gjithë audiencës së Flak Fare ndodhet pikërisht në diasporë, kështu që shtete dhe kërkoj ndjes që ose kam harruar Kanadan, se në një nga komentet thot, po Kanadan e harrove? Jo, Kanada, Gjermani, Itali, Greqi, Francë janë disa nga shtetet, po sigurisht Fevziu duhet pyetur, në fakt, ai mund na thot të dhëna zyrtare për çdo shqiptar që ndodhet kudo nëpër botë. Thënë gjitha kjo, falenderoj gjithashtu edhe ata që ndodhen në Shqipëri. Falenderoj sponsorët e mi që s'duhet ja rrekur Go Plusin, Lora Go Plus, Vion. Kështu që mos harroni, merrni pjesë tek Loja Go Plus, mjafton që të hapni këtë kanal, merrni këtë kodin, nëse grumbulloni 100 kode të tilla, atëherë lehtësisht mund të merrni pjesë të shorteo dhe mund të bëheni fituese një avatar dysh rreth 55.000 euro. Thënë gjitha kjo, jemi me Argjendari Donaldo që gjithmonë kujdeset që të jetë prezente në emisionin ton, për gjithë ju që doni ta vizitoni si dyqan fizik, mjafton të futeni, të shkoni përballë qendrës Top Tani dhe të futeni në Instagram Argjendari Donaldo. Ishte një lapsus. Codigo Tequila ndodhet gjithmonë pranë nesh dhe sigurisht mos të harroj sallamet tona me shije përbërës të ndryshëm dhe praktikisht unë i shijoj shumë në çdo emision. Dhe ti bëre sikur unë se kisha mendjen, por unë e kam jute, po për jute do flasim më vonë. Se jute ka disa oferta speciale. I përmend atë gjitha dhe tani është momenti të përmend të ftuarën që kam në studio. Ajo është një vajzë e cila në një lloj forme apo në një lloj forme tjetër ka tërhequr shumë vëmendje. Unë personalisht, duke qenë se do ta sqaroj që ne kemi një histori bashk, isha në dyshime të forta nëse do të ishte pjesë e podcastit ose emisionit Flak Fare. Megjithatë, ajo për çudinë time pranoi dhe zonja zotëri jemi me Linda Rej. Përshëndetje diaspora, pra. Ai, përshëndetje ti. Po se ti mos i përshëndeson. Je dhe ti pjesë e diasporës, në fakt ti jeton tashmë në Itali, kështu që nuk e di nëse konsumon Linda media shqiptare. Shumë pak. Shumë pak. Shumë pak. Gabim bën. Po tani unë shkreta ç'të bëj. Po ti je pjesë e media shqiptare në një lloj forme apo në një lloj forme. Do të ke qenë goxha aktive. Është më bukur kur gjërat i bën dhe nuk i sheh. Më duket se do jetë një bisedë me shumë nënkuptime sot, miq. Po tani, a quhet Flak Fare? Flak Fare, po Flak Fare. Ujë ftohtë. Flak Fare, po më duket se po më bën për ujë të ftohtë. Ne rasim zjarr fikse. Kush do nëse të zjarr fikse do ta zgjidhësh. Okej. Linda, unë e përmenda pak në fillim të emisionit që isha realisht i habitur për arsyeën që ti pranove dhe po e sqaroj edhe për publikun. Ka qenë viti 2017 për Linda. Ne punonim një emision satirik atëherë, ka qenë kanali Med ose In, nuk e di, ishte Bërin akoma. E ne sigurisht kishim një emision që mendonim se mund të ironizonim gjithçka dhe të talleshim me gjithçka. Sigurisht mbase mashkulli piqet çik vonë dhe nuk e kuptonim rëndësinë e fjalëve që thonim. Atëherë nuk e mbaj mend eksaktësisht çfarë kishim thënë, por mbaj mend që kishim bërë batuta që kishim ngacmuar. Sigurisht mbaj mend disa kohë më pas një njohuri më dërgoi një status apo një postim që kishe bërë duke bërë një lloj replike edhe ti ironike ose sarkastike kundrejt nesh. Por megjithatë duhet të kërkoj ndjes në fakt, tashmë që jam më i rritur publikisht për faktin që ironizova, sepse praktikisht mendoj se nuk duhet bërë. Ja, s'ka problem fare dëgjoj. Ironia dhe satira është diçka që mua m'pëlqen shumë, se domethënë të dish ta bësh. Po ne s'dinim ta bënim siç duhet. Satira duhet ta dish ta bësh, pastaj ishte më shumë personale, se sa... E kishte të kaluar fenomenin ose... Dhe prap kuton koha kalon dhe unë këtë doja, sepse këtë janë fjalët e urta, t'japi shkën gjithmonë të kasar. E shef si erdhi? Kush është t'japi Po kisha qef ti? Unë jam t'japi. Kisha qef dhe ishte kënaqësi që pranova, prap, dhe më erdhi shumë mirë që tregove që je pjekur, si rritur, po je pjekur. Ke ngellur.
Je pjekur dhe e vlerësoj shumë. Shiko, nëse do vazhdosh kështu, kur të bësh ti podcast nëse emisionin tënd, do vi unë në pozicionin e të lënduarit, kupton? Do kërkosh ti ndjes publike për çfarë do më shkaktosh sot. Patjetër, me kënaqësi. E para një herë, besoj se ti duhet ta kesh pak a shumë idenë e formatit, është një format që ne lyejmë çfarë duash mund të zgjedhësh nga kjo këtu, janë nga më pak djegëse deri në shumë djegëse, deri më sot në 32 ftuar po bëhemi, vetëm njëri nuk ja ka dalë ta çojë deri në fund, është njëri nga vëllezërit e Korçar, Stefi. Nuk e di nëse e njeh vëllezërit Korçar, po pak rëndësi ka, nuk i njeh? Në pjetore unë jam ulur dhe po pija vetëm. Pastaj e kishe për binjakët, jo. Binjakët janë vlonjat. Vëllezërit vlonjat, ata janë Korçar. Nëse ti me sa duket nuk konsumon shumë. Gjithsesi ideja është që shumica e ka dalë ta çojnë deri në fund, po ti je e lirë që ta lësh aty ku ti mendon se nuk. Po prit se atëherë unë pas kam kuptuar gabim, unë thash se do ta lyeja nëse s'përgjigjem, apo duhet ta lyej se s'bën. Po mirë, dakor, shiko. Jo. E ke kuptuar gabim. Këtë e lyen gjithsesi, megjithëse nëse do ta bësh lojën ashtu. Unë thash se loja ishte ti më bën pyetje, nëse s'përgjigjem do ta lyej. Ja, por gjë se unë djegsin, domethënë. Nuk e hash. Hiç, jo shumë zero. Nuk e. Akoma më mirë. Po prandaj them po duhet ta kem një shkak që ta hapi, se kot se haun. Bëje për mua. Do ta hash sepse ti nuk i përgjigjesh pyetjes. Ishte ide. Atëherë sa bëjnë 14 herë 19? 42. Okej, ju përgjigje, ideja është përgjigjesh. Ta futa prap. Po pse gjithmonë më nënvlerësoni mua? Nuk të nënvlerësoj. Po ja pra. Ju përgjigje, po thjesht përgjigje gabim. Po nuk ishte përgjigje. Nuk e përspecifikova, po. E po ja pra. Kujdes. Të mërshme. Gjithsesi si thua, këto të para do t'i përballosh ti. Ma respekto formatin deri diku, themu. Mirë, do ta prisni se me vërtet se përcjell dot. Nuk e them shpesh këtë fjalë. Si se përcjell? Po në këtë rast, vetëm djegse. Mirë, si e një herë. Po ja më provo këtë të parë, provoj. Meqense u përgjigje saktë, provoj. Edhe më thuaj, e përballon ose përballon? Prit ta marr me piron se për ndryshe më rreth. Provo të dytën. E mos e bëj shaka, provo të parën. E mos pse trembesh. Po pse ka ta? Çfarë dua? Se kjo duket si më e shishme. Janë më djeg. Duk më e shishme. Rafana desha të them. Pas intervistës që kishim me Ahmet Kalani jemi në rrugën e duhur. Mo, po nuk është Helmo jo? Po e di që nuk është Helmo, se po mos kujto ti se fuz çdo gjë nga ajo kështu. Te e dyta shkoj. Kanë ca standarde. Ha një. Çfarë para pëlqen të fusësh në gojë, Linda, në sensin e dietës tënde të preferuar? Na nuk është ai djegës apo jo? Po pse më shikon me ato sy? Po nuk flitet me gojën plot. Dakor. Nëse syt live ke të bukur. Live. Fole ti o Ylli. Po. Edhe ti mirë ke. Po ne di. Po ti ndoshta se di edhe. Okej, po thuaj pra. Mos u bë si thuhet I turpshëm modest. Modest kocë. Jo, s'jam. Ama no, si di kam yll. Nga afër. Në kamera nuk duken, kamera nuk duken. Çe ishte vërtet, po ishte. Urrej djegsin. E urren djegsin. Hajde. Çfarë ha zakonisht? Që ta ndjeni juve, se mos është barkjom, nuk është thjesht telefoni. Është alarm. Domethënë është alarmi i diabetit, prandaj është shumë e rëndësishme për mua, duhet ta shikoj. Po, patjetër, ta shikosh. Po nga që pive. Jo, nuk është kjo, se e kisha më përpara. Kështu që unë e kam non-stop në kontroll. Mbaj afër alarmin. Kështu që shoh. Ke në telefon, ke si aplikacion. Po, edhe thot, për shembull tani kam high sugar. Ja, përse do me thënë, unë jam këtu dhe si jam në vend tjetër ku duhet isha, se nuk luhet me diabetin, e kam marrë unë insulinën, pra e kam marrë. Po si e merr atë insulinën? Me të shpuar. Më thuaj pak për diabetin. E para njerë, kur ka nisur? Kur je ballafaqur me Atëherë, diçka që shumë njerëz, edhe unë, e pranoj, përpara se ta isha ignorante në temë, sepse ka emrin diabet, si ai që njohëm të gjithë që është nga ana e ushqimit, që është diabeti 2. Diabeti 1 që kam unë është sëmundje autoimun, do thotë që pankreasi im ka pushuar së funksionuar, se aty ka shumë
stadium, jo si thuhet, stati. Ka shumë stepe, domethënë që është në fillim, prodhon pak, prodhon shumë, mua më ka mbaruar, domethënë pankreasim brenda është një organ i vdekur dhe nuk prodhon më insulin. Kështu që unë kam non stop në kontroll me këtë pullën, që bën matjen çdo sekond, sepse unë duhet ta bëj vetë me dorë. Normalisht. Insulinë duhet ta injektoj në bazë të diabetit, edhe me vërtet në fillim është shumë e vështirë, sepse për shembull për të hëngër, unë duhet ta shoh sa është. Duhet bëj insulinën, të pres të shkojnë në 100, pastaj të ha. Sepse unë për shembull tani ishte 180, është shumë i lartë. Nëse unë ha ushqim, mishin jo, s'ka problem, për shembull nëse unë ha patate, nuk mund t'i ha sepse karbohidratet shtohen ke 180 që kanë dhe shkon shumë lart. Kështu që me vërtet është shumë e rëndë si smundje, domethënë diabetit type 1, dhe është arsyeja pse unë isha kaq keq, domethënë kur isha në Big Brother për faktin që dola, sepse nuk ishte e pamundur t'ja shpjegoja, domethënë duhet t'jesh ignorant në maksimum që mos kuptosh çfarë po të them. Dhe po ti atë pajisje nuk e kishe vet kur hyre në lojë? Ja, unë e kisha në dorë normalisht. Neve u takuam, e dinim që kisha diabet, e dinim që kisha këtë dhe thash për mua është gjëja më e rëndësishme. Ti marrun, jo se ne kemi sponsorin ton, tani se di mund të them Spitalin X, do na i mundsojnë ata. Perfekt, unë shkova në Itali, ja tregova prap me foto, nëse s'është kjo marka, s'është e rëndësishme një markë tjetër kjo është, okej, do ta bëjmë ne, mundsojmë ne. Perfekt. Unë erdha. Normalisht një e kisha në krah dhe një ekstra e kisha me vete gjithmonë kur udhtoj. Por çfarë ndodh? Diçka tjetër që njerëzit nuk dinë, se thojnë pse e hoqe, tani kur ti çfarë do lloj marke që ti e aktivizon me telefonin, që bëhet link, rën 2 javë dhe s'mund ta masësh me pajisje të tjera. Domethënë duhet t'jetë njëri për ta matur. Unë kisha modelet e fundit, që janë Freestyle Libre Type 3, së është reklam se këtu s'ka, do të thënë që ato është vetëm me telefonin, edhe unë prap e kisha edhe aparatin që nuk është telefon, e provova aty brenda shtëpisë, vura të trion e hodha kot, se kushtojnë gati 100 euro, edhe spunonte. Tani këtu ndodh. Natën e prajmit, që unë isha shumë me nerva që duke, do me thonë në kisha surratin e egër e ullur në stol, u detyrova ta hiqja se ma hoqën telefonin nga dora, por para se të fusnim, unë i them, zemër e dashur, më keni thënë që e keni marrë aparatin, kur ti e ve këtë do 1 orë që të aktivizohet, kur ti e bën link, mbas 1 orë fillon e lexon, i thash, me që po presim këtu në dhomë kot, ma jipni pak, që ta vendos që kur t'jem brenda shtëpisë mund t'jem rahat, që ta di si është, që ta aktivizohet. Ua, Linda, na fal se sot është dita prajmit, jemi në live, mos ki merak, sa të futesh e ke aty brenda. Okej, pra se prap më ka pankthi se e pat nga hiqi mua më rritet, unë tani s'kam ngrënë gjë, shkovi 180. Nejse i besova, i le telefonin nga ora 8, deri kur kam futur unë, nuk e dija si ishte diabeti. Brenda shtëpisë po ndjeja keq. Po tani nuk e diti me hamendje a është lart apo poshtë. Banorët ha sheqer, ose nuk e ha dot se ndoshta e kam të lartë. Pikërisht e kisha të lartë. Hangre sheqer shkovi akoma më shumë. Dhe diçka tjetër akoma më interesante që unë është e rrezikshme kur unë bërtisja me fustanin blu, nuk ekziston që prem vetëm ato pjesë për ta bërë virale, ku merrti për të qeshur mua? Pse humbën pikë, domethënë ata si produksion? Të paktën mos ma tregonin. Se njëri që i ka 2 tru në mend, unë e kapa thash, fakti që ata po nxjerrin atë reaksion timin kështu, ti do të thotë për Kastile? Po Kastile sepse unë aty po bërtisja, se doja të dilja. Domethënë thash nuk janë këto, domethënë që tani juve po thyeni kontratën me mua. Se unë u futa këtu se më thatë që është brenda. Prap ju fala. Mirë që si ishte kjo. Po doktori nuk ishte as atë me gishtin.
Kështu që unë nuk mund të haja do dark, isha pa drek, pa ditur sa e kam glicemin për të bërë insulinën, se insulina s'bëhet Me sa ta maste ai nëse s'kishte asë? Të nesërmen, ma masën me atë të gjakut. Okej. Po tani, me atë të gjakut nuk mund të shpohesh ti 100 herë në ditë. Normalisht. Nëse prapë, do të thënë kjo është puna, edhe gjëja akoma më e shpifur, më e trishme që thjesht fakti se ata i kanë thënë këtu. Për këtë arsye asnjëri nuk po përgjigjet nga produksioni në Kosovës. S'po japin statuse se nuk kanë se nga goja e tyre ka dalë që në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në Montenegro nuk ekzistojnë këto dhe po vinë nga Zvicra. Kështu kanë thënë? Po, kështu. Dhe unë sa dola nga shtëpia, E gjete? për 24 orë kisha. Do thënë tituata kanë bërë Kastila atë. Me shumë mundësi bie ashtu. Po nuk e dim ta thënë njerëzit se tani, domethënë po dal unë sikur po pretendimi i tyre egzageroj. ishte që ata po prisin që të vinte kjo gjë nga jashtë. Nga Zvicra, se e kishin Po bërë. mos ishte vetëm për të bërë avokatën e djallit për t'i mbrojtur, që se është pak e rëndë që të nënkuptosh, po. A mund ta kishin specifikisht për atë lloj marke që mund t'i Jo, nuk ishte ajo marka. Se tani, unë ja tha çfarë do lloj marke edhe diçka tjetër. Po mos kanë kontratën me sponsorin që sponsori... Po tani zemra ime ti s'mund bësh kontratë me smundjen time. Olinda, Ose ma thua, po di sa shet vdekja në televizion. Po, normalisht në di shumë, po ato lek zoti merja unë, kështu që... Do kishin bërë heroin. Po, dhe nuk Do kishin si heroin, do të kishin bërë status. Unë do kisha foto, nuk pata kur mundësin që të më falje, kupton. Mua vjen keq them do kisha ardhur në studio, do kisha qarë për ty. Realisht, them, do kisha derdh kokën e Po vjen shumë keq, prandaj po them është shumë. Po shko nuk është kur vonë, domethënë, mund ta bësh sot. Nëse, mua më vjen shumë keq. Po ja prapë se po them me vërtetë edhe mua më vjen keq sepse ose akoma për më shumë kur një njerëz si unë, që po ta them troç në fytyrë, të paktën më lajmëro. Edhe një pyetje tjetër që unë bëra shumë qartë që sot e kësaj dite do doja shumë përgjigjen. Po, cila është? Sepse të hënën, ata e pan, të hënën kur unë e prajmi që unë dola, ata e pan shumë mirë që unë i kisha palosur të gjitha rrobat, ke krevati, isha gati për tikur dhe dinin shumë mirë. Dhe kam pritur aq shumë, domethënë në momentin që unë thash, do dal nga emisioni, thanë, po vjen nga Zvicra tani. Kur unë po vuaj ka një javë. Dhe po ju them që do dal, kam dal nga shtëpia, jam rifutur prap brenda shtëpisë. Në momentin që nga Zvicra ata e dërguan, edhe po i them fajin që u vënua nga DHL-ja. Përse asnjëri nuk më thirrit, më thot, Linda e dashur, apo e pa dashur. Durove deri sot, po ta premtojmë, që të premten, prapë edhe një javë, se të premten do ma sillnin për në dhomën e surprizave, të premten do ta kesh. Kështu që unë do thoja, okej, po mbledh veten, Linda durove edhe pak, dhe ta dija, unë nuk mund të rria më me atë idenë që mund të mbinte të fikt nga momenti në moment. Se jam e sinqert, prapë, duhet të thënë... Se ke pasur incidente fikësh... Kam pasur, po unë kështu e zbulova. Me vërtet është shumë e rëndë, dhe nuk do shumë ka, mjafton të futesh në Google, në ChatGPT, ku duash dhe thjesht shkruash çfarë është diabeti type 1, do me thënë çfarë janë pasojat që ke. Shumë e thjesht. Edhe këtë, do me thënë, nuk arrinin ta bënin. Kur e tjetër thotë edhe unë kam diabet, po ti ke diabet 2. Ke diabet tjetër, nuk ke timin, se të kishe timin, do të përgjigje kështu. Do ishte mirë, se... Nëse, ti lejmë të diabet e kote, klasin qikër. Për jetën e bukur, po. A ti ndraj mund të marrë timin të tëndin? Ti mbat tëndin, unë përmbaj timin. Aj, shef. E kemi fjalin për ato. Ore, cigare, e pije? E ke lënë, po pija të gjën tani. Sa pi nga ajo gjë? Shumë. Po më duke si Titaniku një moment. Po ti kush po ndjesh, Roza po Jack? Mund ndjen kapiteni. Ashtu, a? Ja kam timonin dorë. E barazova deri ti ku. Po, këtu po, kjo më pëlqeu. Ajo e pashme ishte një çik më toksike shqiptar së mbajti. Do edhe të pyesa edhe për këtë. Ç'ne ti nuk ta ka prerë mendja për shembull se formatet e tilla si Bigu, përgjithsisht dihet që e përdorin individin në kuadër të shikimeve. Po. Dhe jam shumë dakord për këtë. Je shumë dakord. Nuk
Kam ardhur domethënë kështu si kush ishte janë 10 vjet me televizorin në zemër, i mësova unë tani ca hile. Çfarë se ke përdor këtu? Domethënë ke dalë shpesh për televizion, ke pas edhe konfliktet e tua, ke pas edhe përballjet e tua me njerëzit. Dikush ka zënë kur. Ata janë zënë me ty ti ke reaguar ndaj Kujtim gjuzike të fala? I shkret. I shkret. Kujtimi ke të fala. Edhe nëse kishte pak respekt për njerëzit e ka humbur fare. Nëse. Dakor, shiko, unë jam dakord që mund mos bjem dakord për fenomenin, por personalisht njeriu nuk e pse ofendon ashtu. Se ti unë me sa kam kuptuar nuk është se ke dalë dhe ke bër fushat për një gjë apo për një tjetër, ti ke qenë vetë. Përkundrazi, edhe kur kanë dashur të ma vënë kështu si kuron, po bëj fushat apo po kam thënë gjithmonë, jo. Nuk jam reprezentante e asgjëje e askujti përveç vetes time. Në momentin që unë do dua të reprezentoj diçka apo dikë, një fushat, një ideologji, përfaqësoj se thotë italisht, përfaqësoj, do ta them unë. Të pyes, sepse është fenomen, dua mendimin tënd mbi këtë gjë. Nuk ka të bëjë me ty, po ka të bëjë me mënyrën se si ti e mendon. Ajo çfarë ka ndodhur? Ajo çfarë ka ndodhur fal, se Jo, më të bëj çaka. Çfarë ka ndodhur? Ajo çfarë ka ndodhur në Europë vitet e fundit, jo vetëm në Europë, po në shoqërinë perëndimore në tërësi. Është që po ti s'more asalt sepse po reagon ashtu. Kjo veç djeg. Nga si bërkot. Lasto. Jam delikate. Ja, lasto e ti. Ose bën si e tillë. Ajo çfarë ka ndodhur vitet e fundit në shoqërinë perëndimore është që të shikojmë një fenomen të identifikimit me këto pronouncet. Edhe kjo ka shkaktuar një lloj polemike në tërësi, domethënë i ka shqetësuar njerëzit. Edhe mua më shqetëson. Edhe atë dua të pyes. Ti i përket atij në sensin i përket atij, po mund të ishe njeriu që mund të flasësh më në brendësi të ti, po themi. Ke gjithë të drejtën e botës. Dhe shpesh jam akuzuar unë. Po, çfarë mendimi ke për këtë identifikimin dhe këto pronouncet dhe i them ata, ato, këta... E kështu mëna, si e mendon? Unë them gjithmonë, kur një njeri nuk po them se jam inteligjente, se edhe unë jam akuzuar, domethënë nga ana ndonjëherë e komunitetit LGBT, që nuk, domethënë nuk i jo përfaqësoj, po nuk i mbroj kështu në thellësi. Unë kam një tip që unë çdo lloj ekstremizmi që është në politik, në fe, apo në çfarë beson, apo nuk i kam qef. Kështu që flas për veten time dhe jam pikërisht një njeriu, sepse fjala mendimi im, do thotë mendimi im. Nuk do thot mendimi thuaj e ti qa mendon kot kur s'pyet njeri. Kështu që mendimi im unë e mbaj për vete. Në momentin që më pyesin për mendimin tim, aty e them. Edhe mund të them diçka. Unë nuk heq ose nuk dua të heq vlerat e çfarë ndjehesh ti. Ti mund të ndjesh çfarë do lloj gjëje që të duash, edhe unicorn, qen, mace, çfarë të duash, dhe ke të drejtën të ndjesh ashtu. Po si unë, si ti si ai, do të kenë të drejtën që mos të thojnë ty mace, thjesht ti po thua po ndjej mace. Këtu tani ku është kunji? Dikush më thot, po edhe ti po thua që je femër. Po ka diçka shumë të vogël. Unë kam lindur mashkull. Gjithmonë jam ndjer femër dhe kam tentuar të përfaqësoj trupin dhe figurën time me shpirtin si unë ndjeja unë. Dhe kur ti më shef mua, si pamje, s'mund të thuash që dukem si burr. Pamja ajo është femërore. Nëse ti ndjesh mace, po nuk më ke vesh, nuk më ke bisht, nuk po hecë me 4 këmbë dhe nuk po bën mjao, atëherë s'ke si të pretendosh që njerëzit të thuhen mace. Qeni nuk flet, nëse ndjesh, qeni bën hum. Kështu që prandaj po them, po krijojnë disa ekstremizme. Ka dalë nga këta që lefin vetëm tani. I ke parë, kanë grup, lejnë, njëri identifikohet Doberman, tjetri pekinez. Po këtu tani po kalojmë ke imagjinare pasi. Imagjinare dhe ke një temë psikologjie që po ajo ka qenë gjithmonë shqetësimi Linda, domethënë kur është shumë, kur bëhet shumë ky tejkalimi i vetë identifikimit, se për shembull ti thua edhe me gjithë drejtën e botës, si thua që unë jam ndjesh gjithmonë femër. Po. Dhe tashmë e kam edhe imazhin time kam kthyer në një imazh femëror. Kupton, është e vërtetë që ngjasja. Nëse për ty... Nëse unë s'dua të identifikoj, e zëm se unë jam shumë e bukur si bisedë kjo mendoj. Nëse unë s'dua të identifikoj, ti ke lindur mashkull, them. Dhe unë nuk të shikoj, unë të shikoj thjesht një mashkull që dukesh si femër. Ti si e komenton këtë?
Nuk më intereson, është këtu ideja, kupton, sepse unë këtë e kam bërë për... Jo, po mirë, më digjo. Unë këtë e kam bërë për veten time. Unë do me thënë, nuk jam bërë femër që ti të vlerësosh mua. Unë e kam bërë sepse unë kur u zgjoja në mëngjes, çfarë shikoja unë në pasqyrë, nuk ishte vetja ime. Sot unë kur zgjohem në mëngjes dhe shifem në pasqyrë jam e kënaqur me çfarë shoh dhe ndjehem në paqe. Pastaj nëse ti nuk do të ma vlerësosh apo nuk do të ma afirmosh që jam femër, nuk e heq dot çfarë ndjej unë. Dhe prapë shef, unë nuk po kërkoj të mbush mendjen ty për të kundërtën. Nuk është e njëjta gjë. Pse? Nuk është e njëjta gjë. Pse? Po, se ajo që mund të thot ty kushdo ose ti je mashkull se ke bibilush? Po le të themi unë jam biologjikisht mashkull sepse kam kromozomet e tilla, sepse kam një densitet kocor, sepse kam sa ti parë bibilush. Edhe bibilush nuk e thua, kupton? Po mirë, po tani në fakt. Se pisha ka, domethënë, po e tregon që jam straight mashkull sepse po ti thua bibilush për shembull, këto kromozomat, këto kromozomat, edhe këto kanë dalur që tani se deri pardje nuk e dinin çfarë ishte fjala kromozom. Qartë, po nëse ti më varroz, duke më hequr bibilushin, dhe nesër dej më nxjerrin nga varri, do gjej një skelet mashkullor. Po, edhe. Po kjo më bën mashkull pra. Domethënë flas. Edhe. Jo, kaq është domethënë, është e thjeshtë. Jo, kjo gjë mund të vlej në momentin që dikush po ta mohon, apo dikush po hiqet për diçka tjetër. Në momentin që unë s'po e mohoj, them po, kam blindur mashkull, nuk e ndjeja veten të tillë, dhe kam kërkuar, po pra të afirmoj veten time derisa jam në jetë, të jetoj kështu. Kur kam vdekur unë, nëse do gjejnë kockat e mia dhe do thënë mashkull, ku ti flasi, do me thënë... As diskutohet fare gjë. Prandaj po themi, unë jam shumë lineare dhe shumë e drejtë për drejtë, edhe me shoqërinë time, kur më thënë unë jam ato, zemër, s'kam nerva. Meri dhe ata me vete dhe na lini rehat. Jam një që them, jeto dhe le të jetojnë. Kur nuk kam kërkuar të bëj fushata mbi vete. Po mirë, ti je kritike ndaj atyre që janë ato? Jo, nuk jam kritike absolutisht. Por nuk bie dakord. Jo, nëse s'kam nerva, them, ose më shumë nga ato që sot ndjen femër, nesër mashkull, sot pas seks, them zëmë, po tani unë s'mund të jetoj dot ditën time duke menduar çfarë ndjesh ti sot. Unë për shembull shoh një mashkull, po. Shoh një mashkull me mjekër i veshur kështu, për mua je mashkull, shoh një pamje femërore, je femër, kaq, mashkull femër kaq. Ashtu e bëj dhe unë pak a shumë. Po se kështu është. Tani nëse sallam është, tani po do ta quajmë baklava. Me gjitha të mirat e botës. Po mirë tani çash derë apo pule? Duhet jetë derë. Okej, po ti pse po i thua sallam? Ti po thua se ky ka lindur derë, thuaj derë, nuk është sallam. Është bërë sallam pra? Është bërë sallam se kam qartë pra, po pse ke unë kromozomat? Jo. Salami është me mishderri. Po. Është bërë nga derri. Po mirë, ka lindur derë. Ata bëjmë kështu pastaj. Je grua me mishburri. Prandaj po them, janë tema shumë, do të them. Jo. Nuk është ashtu. Unë e kam në këtë sens. Është sallam derri, është derë. Nuk është sallam. Po sigurisht, që vënia në pikpyetje të ndarjes së dy gjinive, sigurisht kjo është seks dhe gjini pastaj. Dy gjini janë. Dy gjini. Mashkull e femër. Dy gjini. Okej, dakord. Ashtu janë, domethënë. Më dëgjoj për te. Pse kështu është? Sa ashtu është po. Po shumë njerëz nuk e pranojnë që është kështu linda. E di, po këta është puna ekstremizmi. A mendon se kjo është e udhëhequr ose organizuar nga diçka? Është, sepse çdo edhe shumë, domethënë, LGBTQ që reprezentojnë të gjitha, unë e kuptoj që janë detyruar të ekstremizojnë për të kundërshtuar ekstremizimin, si për shembull që tani duhet të mohosh çfarë jam unë duke kapur kromozomat. Atëherë duhet i luftoj me armë të përbashkëta. Por lufta sjell gjithmonë luftë. E vërtet. Lufta nuk unë kështu e mendoj, nuk bëhet paqe me luftë. Është një shprehje e bukur thot Linda, të luftosh për paqe, është si të bësh seks për virgjëri. Po. Dhe prandaj po them, unë nuk dua dhe kur them nuk përfaqësoj njëri, e them në anën e mirë edhe të keqe, sepse nuk dua që fjalët e mia të përdoren për të reprezentuar një grup njerëzish që mendojnë ndryshe nga unë. Nuk them më mirë më keq, po nuk flas kur për shumicën. Si dikush thot, vajza trans nuk duhen apo duhen, unë
duhet të flasim këtu si Linda dhe po flasim për Lindën. Çfarë bëjnë të tjerët? Ahu. E di çfarë më duket mua Linda, duket sikur për të gjetur një ekuilibër të ri, duhet shkuar në një ekstrem. Do të thënë duhet të kalosh një në ekstrem, të shikosh këto gjërat e çmendura që mund të pretendohen nga njerëzit, sa që identifikohen si kuaj, mace, pinguin, mbretëresha, ka lesbik për shembull. Çfarë s'kemi dëgjuar? Dhe pastaj kur shikon që mund të shkojë mendja njerëzore deri në atë ekstrem, kur shikon në raste pastaj njerëzish që thjesht identifikohen si diçka dhe nuk bezdisin askënd dhe jetojnë botën e tyre, atëherë thua, okay, kjo është mrekulli fare, është më se normale. Po kam përshtypjen çdo shoqëri ka kaluar në disa ekstreme derisa ka gjetë një ekuilibër të ri. Si ka. Po, është drejtë edhe kjo, po prandaj po them nëse unë por si s'lyve fare salca e pranoj kur jam ignorant në një temë ose kam frikë që mos e kuptojmë, kështu që prandaj tërhiqem dhe s'dua të jap domethënë sa të vajti diabeti tani, të normalizua pas asaj që more? E ka me njëherë efekt? Se mutove, jo, në 184 është akoma i lartë. Po sa e bëra, do një 15 minuta që të bjeri. 1, 2, 3. Jo, kjo që në ka shëntuar. Shko se do vesh aty, mos shko direkt aty. Lastohesh. Hajde, merrem. Nuk e di a kam vap nga kjo apo nga ti. Mbase nga dyja. E kam atë efekt. Pastaj të kishte ndodh që s'kishin paguar hotelin pash. Ç'është ishte muhabet? Sa bukur kjo temë akoma nuk është skapur. Po. Pa përmendur hotelin. Po çfarë është kjo me këto pagesat kështu? Mua vjen shumë. Mos nga që ike kështu në këtë formë dhe nuk e bën kastile? Po. Edhe mund ta bëni, se kjo është një temë shumë e bukur. Sidomos për opinionin, sepse publiku shef vetëm çfarë del në media, nuk e kanë idenë e të gjithë si ndodh. Okej. Publiku e pa që mua Laudini më thot, mendoj pak, kur unë po qaja se s'doja të dilja, është e vërtet, unë nuk doja të dilja nga aty se kisha me dëshirë ta bëja atë lojë, futu në dhomën e rrëfimeve se do flasim. Kur po mbaronte emisioni, unë u futa në dhomën e rrëfimeve dhe po prisja që dikush të fliste me mua. Ndita aty gjysmore, e dëgjova që emisioni kishte mërë dhe asnjëri s'po ma varte. Dhoma e rrëfimeve ka që vogël, do të thënë të merret fryma, nuk ka ventilacion asgjë, s'përria do të më. E forcova derën që del nga zyrat, edhe dola andej, për tikur prapë, se ishte hera dytë e kisha mësuar rrugën. Dola andej edhe më shofin këta që rinë me kufje kujdes mikrofonin, edhe vjen nuk e di unë dika, jo Linda prit, i thash, jo nuk pres, nuk kam çfarë të pres. U futëm si për prapë në zyrë, edhe prapë aty duke pritur, ishte shumë vonë, shkovi pastaj ora nga ora 2:30 natës, edhe unë isha me fustanin e prajmit, me taka, edhe pas një robë, se robat janë të gjitha brenda. Ishe lakuriq? Jo lakuriq, me fustanin, do me lakuriq isha, po ishte kështu tyll. Edhe me taka, pa xhup, pa asgjë, robat e mia ishin brenda, mua më dhanë vetëm një valixhe, që ishte aty pa hapur, që unë shkreta isha pa xhupa që ishin aty, edhe 2 qese plerash, ku ishin fustanet e stilistës e donës, se s'jam banin dot. Edhe ishte një qese e kuqe ku ishin ato medicine, ilaçet e mia, se i kam edhe në video atë, kur hap qesen, do më thënë me etiketën e tyre. Ishe se kur kisha hap dëngun duke. Okej, 2 valixhet e tjera, edhe rrobat që ishin brenda shtëpisë, ishin akoma aty. Tani, unë jam shumë dakord që ti s'do më paguash hotelin, po unë jam pa rroba, pa lek. Ora 4 mëngjesit kur arrita në hotel, edhe në 10 mëngjesit më vinë me binderës që duhet të le hotelin, sepse produksioni ka thënë që ne nuk e njohim, nuk është mysafirja jonë. Tani thashëm prisni pak, kush ju ka marrë mbrëm juve në telefon për të ardhur këtu? Produksioni. Okej. Po ata s'na paguajnë, kështu që duhet lesh dhomën. Unë me telefonin e fikur, pa karikatorin se e kishin akoma ata. Imagjino kisha fjetur 3 orë, me pandoflat, kërkova për të karikuar telefonin. Me karikator, gjithmonë. Po, me karikator normal, se pa karikator s'karikohet. Se çaj jeti karikaturist. Po, pagova, ku është ndonjëherë fati, se kur gjërat janë elektronike nuk i shmangesh dot. Kur i ka karikaturua telefonin vet. Po, kur më karikaturua,
E pagova, edhe aty ndel, more, se më mbarovi kjo goplushi. Mos kemi pa, sillni një tjetër. Zero. Po s'kemi pa shep, s'kemi pa zero. Shko me një zero. Shko me një Shko, zero. bravo. Edhe e pagova. Tani ato po. Hotelin dhe aty del. Ke pa i thonë emrin, se ata të shkretit u treguan zotria, pret, se nuk ishte akoma ai menaxheri. Del, filan hotel, orarin edhe sa pagova. Çfarë ndodhi? Unë bëra videon, se me vërtet unë nuk doja të ri aty, doja të ikja. Thjesht po thoja, unë do iki, dhomën e pagova vetë, jam me pantofla, më jepni robat, dhe unë do iki, se Po të merr këto. nipja, jo nipja, se mbesa, nipja. Mbesi. Nipja. Nipja dhe mbesi. Mbesi, po. Zemra Mbesa, vogël. Po tani si tikja on. Edhe ti s'mund më detyrosh mua duke ti më mbajtur peng rrobat e mia, që unë paguaj hotel. Po. Ishte kjo ideja, se unë bëra video që ti shpejtësoja gjëra, tani çfarë ndodhi? Video bë shumë e madhe. Ja dërguan, sepse njoftën hotelin, menaxherit. Menaxheri më thërret, dhe më thot, Linda, më vjen shumë keq për çfarë po kalon. Mi kthyen lekët e mia, sepse mi kthyen, edhe i tha, i ke plus 2 ditë të paguara nga ne. Kur u bën lajme... Mëngjesi ishte i përfshirë. Po, ishte i përfshirë, po unë se hangra, se kam më qef në drek, se sa në mëngjes. E kemi shumë qef. Po, në mëngjes jam si e shartisur, si thot. U bëj madh, produksioni, mori prap në telefon, sepse donin të nxirrnin faturën, mori prap në telefon hotelin edhe tha, do t'i paguajmë 3 ditë. Normalisht, hoteli lekët i mori, sepse mua ma kishin dhënë ata falas 3 ditë, dhe unë i the menaxherit kështu, po edhe menaxheri shumë i mençur dhe shumë i sjellshëm e kuptovi se ishte situata. Unë i them diçka. Dgjoj, unë emrin s'ta përmenda për respekt, ti më respektove. Më ke kthyer edhe lekët mbrapsht mijat. Por nëse tani produksioni do të bëj mua si gënjeshtare, se unë thash s'm kam paguar hotelin, ata do nxirrin një faturë ku ja kemi paguar 3 ditë dhe unë rreta, unë do t'rregoj faturën time që ju, sepse ju mi morët lekët dhe më thatë nuk është i paguajtur, unë do ta bëj emrin, sepse nuk jam gënjeshtare. Me dokumenta! Po prandaj nuk po reagon, jo se po bëjmë pjesën jemi superior. Jo pra, po ke dhe ti, Asin, po e ke kap, djallë jam, je djallë. Po jam. Je qik djallëzore. Edhe nuk doli më asgjë nga kjo situatë. Tani, unë doja tikja dhe më në fund, edhe me stilisten, dëgjoj rrobat e mia, do me thonë fustani mua më erdhi, sepse unë çdo gjë kisha organizuar nga jashtë. Mirë që mediat sociale mi bllokuan, sepse kam bllokuar kush do mi i shkreti, do mi kontrollonte, mendoj, se përndryshe unë s'do isha inaktive, por stilistja ka kontaktuar një shokun tim në Kosovë, që edhe ai është trans, po, nga femër në mashkull, s'ka lidhje, po do me thënë e kundërta ime, do me thënë Lendi është djalë shumë i mirë. Lendi ka kontaktuar dikën në klan, dhe kjo dikën në klan ka kontaktuar me Lindën, sepse ishte ora 5, edhe nuk ju përgjigjnin stilistes, tani kur u bën 4 veta, nuk ishte më si të thonin stilistja nuk në e dërgovi, se ishin 4 dëshmitarë. Po. Edhe në 5:30 kanë dërguar makinë për të marrë fustanin tim. Kuptoj. A kupton? Shumë gjëra unë... Spak, Lale, spak, është vën spak unë lëvizje me ti. Po, spak, po me mua zemër. Unë e studioj një herë që ka këtu ke pjata për para se ti futem. Qaka? Se pas ka studio. Se pas ka studio. Po jo, shte kanë të pidaqe. Pidaqe kanë, po. Po, edhe salam. Po pëlqen. Besoj se unë kanë trove enkas me ato. Pse? Pa i dhaqe. Quen. Pidaqe, pra. Si e the? Pidaqe. Pa në hëngrëm. Pa i dhaqe. Pidaqe. Pa i dhaqe. Pa i? Dhaqe. Pa i dhaqe. Mirë, flas greqisht tonë. Dhe birazi, s'ka problem. Ke qenë në Greqi ku... Ja, s'kam qenë. Asnjëherë në Greqi? Ke qenë fëtu të thosh? Po, shumë. Ku është, cili është vendi jot i preferuar? Europa. Ke qenë për te Europës? Jo. Po të pëlqen ai shumë sa që s'do të shikosh për te? Jo, se... Dgjoj, unë kam pjesë si po folim që parë qetësin, relaksin, dhe dua që çdo gjë... Po, e kam kështu si tip, unë dua që çdo gjë të jetë nën kontroll.
Dhe gjërat që nuk i kontrolloj dot që mund të ndodhin të papritura i shmangem fare sepse e di që nuk reagoj mirë. Unë jam shumë e qetë, edhe pum, plas. Kështu ke qenë gjithmonë? Gjithmonë, po. Do të thënë me mua, o jemi shok, ose jemi shok, o të dua, ose të dua, nuk i kam qef, do të thënë, më mirë rri vetëm se sa të kem, për shembull, shoqëri thjesht për dal për kafe, jo. Me kë kem shumë shoqëri, rrim shumë me çuna apo me goca? Me çfarë shoqëri? Tani s'kam se të kem shok çuna, pse jo? Po të shkretët se rrin dot shok me mua. Po pse? Jo pse? Po se tani, do të thënë, ti e që shoqëria mes mashkullit dhe femrës. Nuk beson te kjo. Po tani. Ka përfunduar në një që shkojnë mbrapsht. Të shkoj keq, dhe më të përfundoj kështu. Jemi shok, po... Po çdo gjë unë e them gjithmonë, unë jo punë të bëj, domethënë si podcast, po unë jam, domethënë regjisore dhe producente e lindur, sepse trurim është gjithmonë shumë... I ndarë në shumë pjesë, Çfarë po mendoj unë në këtë moment? Unë. Po jo, nuk thash që lexoj trurin. Nuk je kaq e mos ja fut skat. Po na lë në salcë me zotin. Po unë leva. Po çe leve, o Linda, shikoj mos ma prish formatin se të gjithë i kanë lyer të gjitha. Tani hajde. Po unë di gjithë që kanë lyer gjithë, po të gjithë janë aty duke ndetur 20 veta me 2 banjo pa lar, po unë jam këtu me ty. Kështu që unë si bëj gjërat me zor. I dashur pidhaqe. Hajde se po hak. Tani unë bëra 1, 2, bëra këtu dhe... Po ti po lye, çfarë është? Po, veçmajën zemër. Mjafton, Ndonjëherë. Varet tha nga salta. Po se nëse kjo është më e forta, kaq pak... Po mos shko deri më e forta aty. Po se janë çmtuta more këto, kjo më duket si Shreku. Ua. Shiko, formoj unë. Tani më thuaj pak, ishim tek udhëtimet. Po. Pastaj kaluam fakt në gjë tjetër. Gjithmonë me mua kështu ndodh. Nisemi për Korçë, shkuam te Pelen tani. Tani me që se jemi në Pelen. Flasin çik për zhak, na mbyti, a bëri atmosferë. Kuçedra. Ore, atë impresionon ndonjë mashkull shqiptar si mashkull nga mediat? Tani më impresionon më çfarë anë ke... Në të gjitha anët potenciale të mundshme të imagjinueshme të saj. Domethënë mund të të impresionoj mentalisht, intelektualisht, fizikisht, profesionalisht, shpirtërisht, psikologjikisht. Nuk ka ndonjë gjë. Ke ndonjë model, e di pse po ta pyes këtë gjë? Për të kuptuar cilat janë shijet e tua. Po atëherë, jo, s'ka. Nuk ka në Shqipëri. Nuk ka. Po të kishte do ta kishte thënë? Ka shumë, po si jo. Arjan Çani nuk duket interesant? I shkreti. I shkreti Arjan Çani? Tani, sa vjeç është Arjani? A, i do të rinj ti. Po jo të rinj, po tani... Duhet jetë më i madh se babi im. Arjani më i madh se babi jo? Po mendoj se po. Arjani 44 vjeç është. Po, 44 vjeç. Po mund të jetë 55? Aty, rreth të 55-ave. Pra nuk i ke qef me aq. Unë kam mamin 56. Tani... Me aq shumë kilometra jo. Më të rinj, më fresh. Këtë kisha dëgjuar nga ana tjetër, po lezetshëm edhe kështu. E gjitha gjë është. Kilometrat vlen për 2 palët, nuk ka lidhje. Bravo, kjo më pëlqeu. Të pëlqeu. Të pjekur me vërtet. Jam rrit, po. Jo si rrit, je pjekur, po ta përsëris. Rritja mund të jetë dhe në sensin e mental. Njerëzit nuk vetëm veshët rriten pafundësisht. Sa filozof qënke. Jam, i lezetshëm jam. S'më ke parë pas orës 11 natës. Ka gjë më të bukur. Flë, zakonisht prandaj nuk më sheh askund. Po lëvdo më gojë se të çava, është shprehje. Ke dëgjuar lëvdo më gojë se të çava, është një shprehje korçare, thotë që njeriu duhet ta lëvdojë veten e tij. Po të presësh vazhdimisht nga të tjerë të lëvdojnë, është e kot ndonjëherë nuk i din vlerat. Më shumë se t'ja di ti vlerat, kush t'ja di? E qartë, po ndonjëherë as njeriu vetë nuk ja di vlerat vetes. Cila është gjëja që vlerëson më shumë nëse jemi tek vlerat? Gjëja që drejtësia. Drejtësia. Po kjo është çik relative, Linda. Jo. Sa ajo çfarë mendon ti se është e drejtë, mbase s'është e drejtë. Po unë po flisja për drejtësinë atë që jo ç'a mendoj unë që është e drejtë, apo për shembull sinqeriteti. Je sinqert. Nëse diçka është e sinqert, nuk është se unë mendoj se është e sinqert, kupton, rrenat janë rrena. Ti mund të jesh e vërtet në atë që thua, por mbase e ke gabim atë që mendon se thua dhe mund mendosh se është gjë e drejtë për tu bërë. Sepse të gjithë mendojnë se kanë të drejtë. Jo, unë po thoja për gënjeshtrat. Nuk ke qef gënjeshtrat. Pra je një natyrë e sinqertë. Nuk e dua fare. Nëse diçka do prishesh me mua, do prishesh për gënjeshtra. Do prishesh mund me gënjeshtra. Jo, me mua prishesh me gjëra të tjera, po tash me ty s'prishem në asnjë lloj forme zemër. Ne mezi u rregulluam. Nuk kemi asnjë qëllim të prishem me ty. Kam ku prishem dhe si prishem. Me njerëz, po.
Do me thënë, janë tatimet. Janë prishme shumë. Taksa. Po, taksa gjera, nuk e ke iden sa vështirë jeta në Shqipëri. Po, ne, që se ti e di, se prandaj si e këtu. Nuk është se ke menduar ndonjëherë kthimi në Shqipëri? Jo. Po pse? Shumë herë më kam propozuar, po me vërtet jeta këtu është shumë ndryshe dhe se përballoj dot. Ndryshe në çfarë sensi? E lodhshme, çdo gjë duhet. Çfarë të streson? Se pas sa kohë është në çdo vend një lloj duket. Po ja, për shembull, unë erdha E me këta produksionit bikut e kem? Gabim bën shumë gabim. Po ja, për shembull, kishte skaduar ajo karta identitetit shqiptare, shkova, pagova atë të shpejtën, ma vonuan 15 ditë. Po Linda, si është procedura, më fal, të të pyes një gjë teknike. Po. Do me thënë që se ke bërë kartën e identitetit para 10 viteve, kupton? Po. Edhe ke qenë pa ndryshuar. Jo, kam qenë normalisht. Ke qenë me gjinit ndryshuar. Po si jo, Linda isha. Linda ishte edhe para 18 vjeçe. 18 vjeçe ke bërë. Po si është procedura tani? Mund të bësh një aplikim veçantë edhe mund ta bësh. Jo. Thjesht shkon aty, bën foton si e bëre ti, po thjesht ma vonuan se janë. Ajo në rastin konkret po, se ti e ke bërë. Po kur do ta ndryshosh? Këtu në Shqipëri nuk bëhet. Jo, nuk e di në bëhet apo s'bëhet, se jam informuar kur unë jam rritur në Itali. Në Itali thjesht asgjë. Bën një aplikim që nëse ti, do me thënë si gjithmonë, çfarë do lloj ndryshimi të bësh ti në fizikun tat edhe mashkull thjesht, ta kesh hundën kështu të bësh hundën, apo ndryshon ngjyrën e syve, normalisht do bësh foto 3 dhe do shkosh aty të agjërnim, si thuhet, foton, sepse nuk je ai personi në foto. Por ty s'të doje jo. Po, më dogji, po, do me thënë, ka më shihet mirë kjo, se sa kjo. Okay. Unë shkej shumë me shije. Me shije. Po, do me thënë, ngoj ta le me lezet. Na fal. Që thua ti, Linda, po, edhe Europën e... do t'i bësh xhiro ti sallamit. Lere atë skaqe se ka tona plot. Që është? Qimja jote doja? E shef, po imja, nga vajti atje qimja. Ore sa flok. Kime, më falë se... Ore do të bëj një pyetje, o Linda. Mos ma merr. Moj. E unë e përdor, jam jugor, nuk e kupton ti. Moj themi të gjithëve ne. Rri e qetë të pyesësh. Po. Thuaj. Është e vërtet. Po ç'a bën tani? E ngjeva. Dakor, çu nuk e di ç'a bën. Unë erdhi të bëri ç'a deshi, domethënë ma. Sa dogçki. Është sigurt që jo në kje e lyën apo s'lyen. E leve. Linda, të bëj një pyetje. 2. Dhe mos ma merr për keq. Jo. A ke brenda vetes, meqense ti ke lind djalë, pastaj ti e kthyer në një vajzë. A ke brenda vetes për shembull sjellje? Kam lindur në një trup djali. Po. Po janë ndier gjithmonë një. Po. Po të bjegë. Po. A gjen tek vetja akoma për shembull sjellje çuni? Ka ndonjë tipari që ka ngel për shembull që mund të jetë më maskullor? Nuk po flas për aparencën fizike. Ja, nuk e ka pasur kurr. Jam e sinqert. Nuk të vjen herës për shembull ti fuzësh një 3000 lekësh Manchester United, Burnley për shembull 3+. Aman, jo. Nuk e nga këto. Përkundrazi, domethënë unë mendoj që sot urrej futbollin. E urren futbollin, kjo është tipari mirë. Po se është gjithmonë domethënë diçka e lidhur me maskulinitetin, domethënë është sport. I urren këto. E urren sepse thjesht të vinte natyrshëm apo urren se lidhet me sjelljet. E di pse them unë që ndonjëherë, jo në të gjitha rastet, gjithmonë flas për rastin tim. Them pse kisha lindur për këtë rrugë dhe kështu si jam. Mbaj mend kur isha e vogël, që ishim akoma në Shqipëri, që ishte edhe ato pak kohë që ka qenë babi me ne në shtëpi, se kemi qenë gjithmonë vetëm. Edhe vetë familjare, domethënë e kishin kuptuar që kishte diçka që nuk shkonte, që isha ndryshe. Veç fakti, domethënë që ti një fëmijë nëse i ve përpara një makinë dhe një kukull, domethënë mashkulli kap makinën, femra kap kukullën. Kështu është ajo ideja, domethënë standarde. Unë gjithmonë kam pasur atë ndjenja, domethënë mua më pëlqenin kukullat, lotja me kukullat. Edhe mbaj mend një herë që babi më ka detyruar një natë, ishte ndeshje, nuk e di çfarë, që unë të rria t'y ullur për tokë,
ai në divan, domethënë. Edhe të hapje motor makinë. Jo, dhe të shikoja ndeshjen, domethënë dhe kjo është një nga gjërat që më kujtojnë më shumë, kupton ti thua çfarë janë kujtimet e tua të fëmirisë, trauma. Dhe që atëherë sot e kësaj dite, domethënë për mua futbolli është diçka që nuk duhet ta shoh me sy, duhet të dëgjoj sepse është jo, kurse kam pasur me vërtet, jo unë, po unë më bëlqifja mbrapa divanit, lozja me kukla. Po ti Linda e bër, si është kjo kthimi në grua? Ka disa faza domethënë? Ashtu, domethënë ti duhet presësh një ditë që të bjerë shumë shi, dhe pastaj kur del dielli, formohet një ylber, edhe ti duhet shkosh, ka përcen ylberin, edhe ti bësh, po, kështu që domethënë, që pak vështirë, se domethënë duhet rish aty gati të presësh. Por ndodh, po. E qartë. Jo, unë edhe në diell dal me çadër. Po mirë, dhe si ti, se si dihet kur mos ta ka përcesh pa dashje. Aty është problemi, por kur e ka përcen me dashje, ka lezet, po kështu është. E qartë. Kupton, por ja, tema është interesante se nuk, domethënë kush flet ti. Pra unë s'di prandaj po. Jo ti, në përgjithësi, jo, në mediat shqiptare sepse është bërë pak tani kështu si LGBT apo trans, shikueshmëri, kështu që ftojnë lloj-lloj kafshësh nëpër media, thjesht për nuk e di unë pse, por po, bravo. Ideja është kjo, që edhe në emisione që unë mendoja që ishin të respektuar me emër, sot e kësaj dite ka njerëz që nuk din ku është diferenca midis identitetit seksual dhe identitetit gjinor. Kështu që i ngatrojnë dhe prandaj thonë që gjinit nuk janë 72, si e kam thënë, nuk e di sa herë tashmë gjinit 2 janë, mashkull e femër, identiteti seksual, do të thënë çfarë ty të pëlqen, ndjenja seksuale, çfarë bën në krevat, është diçka tjetër, që nuk është përfolur kur dhe sfumaturat janë të shumta. Do të thënë dhe nuk është thjesht një label 72, s'ka numër dhe të shpjegoj diçka. Kur flitet për paragjykim, do të thënë paragjykimi vjen gjithmonë nga ignoranca, nga padituria, dhe unë e para jam njëri që paragjykoj, prandaj kur s'kam luftuar paragjykimin, dhe unë paragjykoj. Mbaj mend një histori edhe kjo, do të thënë, mund të sqaroj pak situatën, kur unë isha një 20 vjeçë, që isha Linda, ka 2 vjet, kisha një shok, që ishte 17 vjeç dhe unë ndjente femër, ishte shumë femëror, me flokë të gjata, nuk u dukte fare si çunë. Dhe po priste të bënte 18, që mund të bënte operacionin, dhe shkovi në Spanjë, bëri gjoksin edhe vaginën, të dyja bashkë, do të thënë për një herë e mbarovi transformimin e vet. Lina, se si dim gjithë këto gjëra tani. Po. Kur thua bëri vaginën. Vaginoplasti, po. Do të thënë vagin fare. Shkon e pret? Nuk pritet kështu si mendon ti si pluq që bie për tokë, por domethënë pak a shumë transformohet, domethënë. Merret majat kështu. Merret, po, rikthehet, qepet, qëndiset, vagina tamam. Ballabox. Është e çuditshme kështu ta flasësh kaq lehtëshëm, por kështu është. Ti e ke bër? Po. S'mbaj mend, të më kanë kaluar shumë vite. A se ma menda se... Po ndoshta edhe se kam bërë, po kështu duket, se nga njerë kupton... Nuk di të dallosh kur... Jo, s'mle barku. Qartë? Aq i vogël. Se s'ke dhe bark. Dakor. Edhe ndodhi diçka shumë e çuditshme këtu për të sqaruar ku është diferenca midis gjinisë dhe identitetit seksual. Çfarë ndodhi me këtë shokun që... Ndodhi shoqja tashmë, femër, gjitha, me vaginë, me gjitha, dhe u lez me një femër. Pasi u bë femër? Po, edhe unë e para, do me thënë që supozoj gjithmonë ato idetë prestabiluar njerëz që jam mendje hapur që si jam, po nëse unë kështu, a je normale ti, thashë ty, ka luajtur mendsh ti shkove e preve, u bëre femër dhe lidhesh me femër. Po, se, do me thënë, unë nuk e kisha të dituri akoma, unë po... A i shumë i urrente burrat ajo? Po, ka që shumë. Dhe ne para u bërë vetë femër, pastaj u morë dhe me femër. Po, dhe këtu është diferenca. Kjo quhet lesbike tani? Po.
Është lesbike. Po, se është femër që rri me një femër, po këtu është diferenca, do me thënë fakti që ajo ndjen të femër. Fal, nëse edhe ti quhesh lesbike. Jo. Nëse do kishe me një femër. Po. Po nëse shkon me një mashkull që është gay. Po është mashkull. S'ka lidhje fare. Ja, këto gjëra s'më lërat mua natën. Tani gay është një mashkull. Kuptoj. Që shkon me një mashkull tjetër. Po janë dy meshkuj, s'ka lidhje. Po mirë se kemi parë dhe këto rastet e çuditshme pastaj. Po thashun tani ka raste të çuditshme që pastaj kalojnë ke problemet psikologjike, mund të them. Po. Tani po flasim shumë qartë, e kuptoj. Bazike. Kjo u bë vajzë dhe shkoi me një vajzë. Po. Dhe ajo quhet, do të thënë, identiteti seksual i saj është që sidoqoftë s'ka lidhje se e kishte bibilushin apo jo, kishte tërheqje ndaj femrave, dhe u ndjente femër dhe u bë femër, kaq është, si e njëjta gjë. Kjo është e çuditshme, edhe unë do mendoja të njëjtin gjë, do të thotë pëlqejnë femrat dhe ka atraksion seksual ndaj femrave. Po, se pse s'ndejte mashkull? Po se s'u ndjente mashkull. Po se më pëlqenin lesbiket ta. Jo. Por çfarë mendimi ke për meshkujt shqiptar? Tani në çfarë aspekti, se mendimet mund të jenë të shumta. Mund çat vjen ky aspekt. Në faktor lidhjeje. Lidhje. Nuk, do me thënë, dëgjoj, ka disa standarde dhe ide që unë kam gjithmonë në veten time, këtu flitet për shihet personale, që unë që jam rritur në Itali, shoh shumë gjëra, kjo fjala është bërë e famshme, këto kohë toksike, e kam shumë inat ta përdor, po s'mbjen një term tjetër, shumë gjëra që nuk shkojnë, ke meshkull shqiptar, kështu që edhe po sikur të më pëlqej kështu si kallup, prap për 2 minuta ma heq fare atë fantazinë, sepse ai maskilizmi i madh, mua po them pëlqen mashkulli. Më shumë mashkull je, do të thonë i fortë, që të ndjem e mbrojtur, më pëlqen. Po ai maskilizmi i tepërt, nuk e ka. Të tepërt quaj që për shembull ku ta dijon se thjesht ti je mashkull, ti mund dalësh me shokët për kafe, unë s'mund dal me shoqet se unë e di si janë meshkuj. Tani kur ti di si, do me thënë, kjo është toksike për mua. Kur janë kështu që ti xheloza është kështu. Po, se tani, do me thënë, nëse ti del me shokët për kafe, dhe di si janë meshkuj, ti atëherë po e vërteton vetë që nëse ti je mashkull dhe di si janë, po bën si mendon që ato meshkuj do bën me mua. A kupton këto gjërat? Po pikërisht po. E po atëherë edhe ti do dalësh me shokët. Pse? Po pse unë s'mund dal me shoqet? Po sepse ka njerëz si puna ime jashtë. E po atëherë s'mund të lidhemi bashkë. Kupton, unë nuk po të, si thuhet, s'po të gjykoj, thjesht po gjykoj për veten time që ti s'bën për mua. Ti janë një lloj mashkulli dhe femra? Linda? Jo, nuk janë një lloj. Atëherë sikur ti ishte, tani këto pyetjet kaq tan unë të s'përgjigjem kurrë, kaq preftës, por mbaret për çfarë ke fjalën, a janë një lloj. Ja ta them unë po. Ka disa gjëra që jemi njësoj, ka disa gjëra që s'jemi njësoj. Për shembull, a janë gjithmonë të hapur një lloj ndaj flirtit dhe ndaj gjuetisë meshkujt dhe femrat? Po. Thjesht se shpesh, do me thënë, meshkujt janë aq me prosciutto ke syt, sa që, do me thënë, femra ka aftësinë, do me thënë, të ta bëjë edhe përpara syve, kurse mashkulli është aq idiot, sa që është me fremën për krah dhe kthen kokën duke kaluar dikush tjetër edhe, kupton? Po, gratë nuk e bëjnë këtë. Gruaja ka përborç për shembull të hap pasqyrën sikur rregullon make-upin edhe. Po jo, edhe thjesht duke ecër fare, nëse të dua, filloj të shoh në kokrën e syrit pa e kthyer kokën fare dhe e kape muhabetin, s'kam nevojë ta bëj kështu, se aty kalon, domethënë ajo banaliteti që ti ke. Nuk e pasqyrën. Jo. Nuk e bëj. Ua, katastrofë, të i bëjmë pleqt. Imja. Jo. Funksionon, ka akoma që e bëjnë në Shqipëri. Po, ka. Rrushi. Nëse, kush është flirti më i bukur që të ka bërë dikush? Wow. Ka qenë dhe ka ngelur deri sot më e bukura, do me thënë, i fejuar im i parë që jam fejuar. A ke qenë e fejuar? Që? Nuk e di. Se po bën pyetjen si çudi. Nuk e di që ke qenë fejuar. Jo, nuk është çudi, po nuk e dija unë. Është çudia që pse se di. Po si e di ti që jam e virgjër unë? Jo,
Fakti që tashmë jo. Nisë aq tradicionale sa që mendon se mund të mendoj se duhet kishte qenë je tradicionale. Në çfarë sensi je tradicionale? Seksin në sensin, po. Në sensin që e shef kur të del çfarë dëshish, ajo gjua shkon aty ku dhëm dhembi? Në sensin Në sensin që në çfarë sensi je tradicionale? Prit se kam gojën plot s'flas dot. Këtë e tha para se ta mbush të gojën. Po, s'më the, kush është i fejuar jot i parë, thoni? Dhe që shumë e çuditshme. Unë po punoja në një qytet sa kisha ikur nga shtëpia e mamit. Isha në Livorno, edhe unë gjithmonë kam punuar si parrukiere. Sa flok ke mu? Ke shumë flok? Po, ha mirë. Dakor. Nejse, për mos ta bërë gjatë, do të thënë, ishte një djalë gay aty, ke puna ku punoja unë që unë se duroja dot, nuk e duroja. Nejse, ishte shtun, edhe unë mora vesh që ky kishte makina atëherë, se ishim gjithë 18 vjeç të rinj. A kuptoj. Po shkonte ke një diskotekë që ishte 100 kilometra larg. Edhe tani kupton, unë nuk doja t'ja kërkoja, a më merrte edhe mua apo jo. Po e di kur kisha një ndjenjë brenda, unë dua të shkoj. Nejse, ja kërkoj, a më marrin edhe mua me vete, dhe më marrën. Shkojmë ke kjo diskoteka, edhe mbaj mend si sot, ka qenë si sken filmi. Ishim për jashtë, apo binte shije dhe ishin këto kërpurtat me kokën e madhe, që ngrofesh poshtë. Edhe unë isha me taka. Ku i shkoj mendja juaj më gjithë po ti po qesh. Ç'ke kërpurda quhen atë për fungi italisht. Ti je në rregull. Që e kanë formën kështu. Ti je në rregull, po ç'a ti bësh mendjes? Edhe unë isha poshtë kërpurdhës, duke pirë cigare, se zimnin takat, edhe isha kështu. Të dhemni këmbët nga takat. Po, isha ulur kështu poshtë edhe po pija cigare kështu. Po 1.80 je veti, kishe vesh taka, kishe shkuar nga 1.90. 1.92. Edhe isha kështu, kthej kokën, edhe shoh një bëth këto. Do me thëmë përpara suratit tim, po do me thëmë si pikëruar. Jo, në këmbë. Se isha ulur pra unë kështu që po pija cigare. Edhe kishte këtë djali, kishte një palë gjinsa me një zinxhir. Unë gjithmonë kështu kam qenë, do me thënë shumë s'mendoj, jam qik budalaçk. Edhe i hap zinxhirin, ky kthehet, më shef kështu si keq, edhe më fal. Edhe mbaroj aty. Kalon serata. Një sekond, se më kalon shpejt. Është një mashkull. I hap zinxhirin e xhepit. Po. Të asaj. Po. Mashkulli kthehet edhe po. Po jo, se kështu, jo s'bëri gjë thjesht pak kështu. Pa një, thashtë po se dikush, do me thënë çdo kush kur prek nga mbrapa kështu. Po sigurisht po. Nejse, pak kështu. Pa një. Po normale, nga unë po kështu si budallaqe që jam, edhe mbaroj aty. Po. Kalojnë 2 ditë, unë isha në shtëpi, do me thëmë po shikoja film, bjen një mesazh. E di kush jam? Unë jo, se di. Flite kush jam, jam shoku jot gay që të mora me vetëm ke lekët borxhi. Ja, sa te kisha në punë. E di kush jam, se di kush jam. Në fund, unë acarojmë shumë shpejt. Do më thuash kush je, apo ta bëra blok, s'kam nerva. Përgjigje thot, jam ai djali që më hape zinxhirin. Unë si qyshte. Ka ndek ti. Do me thënë, e kupton ndonjëherë jeta kur ti do diçka, arrin ta bësh. Do me thënë, çdo gjë tjetër skuzante tani. Këta shokët e mi të punës se njihnin. Ky, do me thënë, është informuar. Kush ishin këta? Ka marrë kontaktin e këtyre derisa ka gjetur numrin tim. Po, nuk është veçka që mbaroj. Ja. Folëm një gjysmore në telefon, edhe më thotë kështu, zbrit se jam poshtë. Aty u trema pak, se thashë si e gjetë shtëpinë time ti. Aha, si e poshtë, jam poshtë, je poshtë. Zbiritor ti, thakë. Ja, thotë, i them unë, bjeri 3 herë Boris nëse je poshtë. Pip. Edhe pip, pasaj vazhdoj muhabeti. Vazhdoj shumë mirë, sepse unë zbrita, që atë natë, do me thënë dhe kemi bashketuar. Që brenda natës? U lidhëm që brenda natës, ja. Bashketuam brenda natës. Do me thënë, u lidhëm
dhe kemi pasur historia ime e parë ka filluar kështu, domethënë 3 vite. A ishte i pari për ty? Familjen, po. Isha 18 vjeç. 18 vjeçe. Do të hera jote e parë ishte 18 vjeç me këtë çunin. Interesante. Shumë, domethënë dhe mua më pëlqejnë shumë këto gjërat. Tani s'ka më, ka ndodhur më, je e lidhur e dashuruar, je në një marrëdhënie, je në diçka, ke diçka në S'flitet me gojën plot, ku bajti. Prit. Çiç bën? Sa gjë. Ç'ka e? Au! Shumë të pickolloka. Au! Mirë, kaloj një herë poshtë atë, edhe më thuaj. Je në një mos e zhënje e çuditshme, më thuash si jam ose jam. Bëja me shenjë, s'ka, nuk kam mos fol. Nuk e di. Nuk e di as ti. Qartë. Kush është plani? Çfarë je duke bërë tani? Çfarë faze je? Ti u nise për të bërë Big Brotherin, po të vinë një propozim nga Big Brother Shqipëria për shembull, a shkon? Të vërtetën po. Shkon. Po. Do ishte bukur po të merrnin. Ti u bëjmë një ftesë zyrtare këtu Big Brother Albania. Linda ti mendon se Big Brotherin e Kosovës, a mendon se ta kishe fituar nëse do kishe vazhduar të personazhin? Po, dhe them gjithmonë, domethënë, unë nuk jam penduar që kam dalë nga aty. Po prap do doja shumë të isha aty sepse do ta kishe fituar. E kisha vendosur këtë vit, domethënë që isha gati për. Çfarë do kishe bërë me ato 100.000 euro? 200.000 euro Kosova. Bravo Kosova. Çfarë do kishe bërë me ato? Gjysma do ja jepja mamit, gjysma do t'i bëja rushe kumblla. E prish lekun, nuk është se je shumë. Po tani e qartë. Ti e përgjigjur gjithmonë në të gjitha intervistat që ke treguar që e përgjigjur dhe e ke suportuar gjithmonë familjen tënde. Gjë për cilën të komplimentoj. Keni pasur sigurisht jetë vështirë, sikurse shumica e njerëzve që kanë jetuar në Shqipëri, sigurisht i ke pas vështirësi ekstra për shkak edhe të faktit që ke qenë një grua në trupin e një çuni dhe sigurisht e gjithë kjo procedurë dhe vendimi besoj duhet të ketë qenë jashtëzakonisht i vështirë dhe ke treguar në fakt je shprehur për atë. Ftesën për Bigun e Shqipërisë e bëm, mua do më duke shumë interesante nëse do të merrin Big të Shqipërisë, do doja vërtet të shikoja a është e vërtet kjo që ti pretendon apo është thjesht një ide e madhe që ke për veten tënde. Cila do ishte arma më e fortë që